diridon veselisën e pashtina parking. Stasim pak për çështjen e parkingjeve, rregullimit, vaknacive të disa banorëve të lagjeve, të ndryshme shumë çka tjetër, por ta kuptojmë në detaje tash. Ndërkohë do të flasim edhe për të tjera zhvillime më pastaj. Përshëndetje zotë Restenisa. Përshëndetje zotë Ahmeti. Mersi e veçantë kem drejt për drejt. Para çfarë po ndodh me Prishtina Parking, në cilën periudhë jemi të implementimit të këtyre parkingjeve në për zona të ndryshme të qytetit? Arben, fillimisht falenderoj për ftesën për intervistë. Për neve është shumë e rëndësishme që sa më shumë të jemi edhe në pjesë të televizive, për shkak edhe informimi i qytetarëve është më i afërt. Tani jemi në pjesën ekzekutive të projektit tonë, domthonë pjesën finale. Këtë datës ne do të thotë kemi filluar në lagjën Dardania për implementimin e parkingjeve publike. Dje dhe par dje ka shku shumë mirë, dhe më një numër i madhë, një fluksi madhë i qytetarëve e kanë mirë priti në ardhin në regjistru, edhe besa edhe në kanë falenderu, përshka këse me një herë është vrejt dhe të të aktiviteti jo. Kështë që ne nuk do të dalemi, do të fillojmë dhe të prej lagjës Dardania, dhe do të fillojmë tutje me aktivitetet tona, ashtu që shë parashe regulorja dhe ligjët fuqi. Mirë, ka pasit disa zona specifike ku banorët nuk po pajtohen në fakt me vendosjen e këtyre parkingjeve. A mund ta dim kriterin edhe një herë? Dhe çfarë ndodh me banorët që kanë banesat aty? A kanë privilegj apo edhe ata duhet të paguajnë? Dëgjom, unë e kom thonë çdo herë edhe në intervistën fillim me juve, do të thotë që ka qenë një prej intervistave të para, që prioriteti kryesor i Prishtina Parkingut është për banorët rezident dhe vetëm rezident. Por nuk do të janë anshkalojmë edhe punëtorët fizik ose do të thotë institucionet private të cilat punojnë do të thotë nëpër ato hapësira ndryshme. Por prioriteti do të jetë për banorët rezident. Kuvendi komunale ka aprovuar një rregullore që e cila është ende në fuqi, e cila është do të thotë një çmimore, do të thotë për kategoritë e zonale. Domthonë zona A është 10 euro në mujt për banorët rezident ose 100 euro viti, zona B është 7 euro në mujt ose 70 euro viti. Këto e kanë pranu, mos të thëmë një numër dërmus i qytetarëve, dhe ne normal që jemi të kënaqur edhe me aktivitetet tona. Qka vlen të theksohet, duhet të potencoj edhe sot këtu, që i bëjthiri edhe institucioneve tjera, që të kemë dhe të vëmendje në dhe në përkrajët të Prishtina Parkingut, sepse individ të caktuar të cilat i përdorin për hapsirat publike, dhe të parkingjet publike, për interesat e tyre biznesore, qoftë si rentakar, qoftë si shqitje të automjeteve, dhe thët, i kanë shënruar një pjesë të madhë të parkingjeve publike në hapsirat për tregje. Kështu që ne nuk do të lejojmë atë, edhe të njëjtit njerëz jënë të ata të cilët janë duke e kundërshtu Prishtina Parkingut. Ne nuk do të i pengojmë për krijimin e bizneseve, po biznese do të jetë leal dhe ajë do të jetë konkurent në treg, po jo duke i shfrytzu hapsirat publike për me bo biznes privat. Mirë, më intereson edhe njërë të këshështjet e shmimorës. Në zonën një ishte 10 euro muaj, apo? Po. Nëse do që të parkosh për një muaj, e merë mujorin, apo? Kjo është ideja. Po. Në zonën 2, sa është, sa shkon mujorja? 7 euro në muaj. Po, se është... Ose nëse e bën pagesën vjetore, 70 euro viti. Dhe nuk ka më shtrejt, nuk ka më shtrejt se kaq, apo? Nuk ka asë një zonë që është më shtrejt se kaq. Jo. Se më thonë që ka dhe zonë ku paguat 30 euro muaj, ka diku 30 euro muaj, nuk ka. Vetëm parkingjet me laura, Arben, ato e në parkingjet e cilat ne kemi staf 24 orë. Edhe ajo parking të tëtë është sigur parkingu të palati i rinis, parkingu i madhë. Ose parkingu që ka qenë që është e qendra trektore në drejtë. Dhe në Dardani që është vendosur, 30 euro paguanin në muaj, më thaj. Ajë në anën e majtë të tëtë, kjo pjesa në anën e djatë ku ka qenë parkingu i flamurtarit, ato është vetëm për banor rezident, është 7 euro muaj dhe 70 euro viti. Dërsa ajë anën e majtë është i parapam dhe tëtë për vizitor, që mundët me parku dikush pëzot që punën në post në këtë ras, shkone pagun 30 euro edhe mund me hije me dalë soherë që ka nevojë në parking. Po për banorët rezident dhe të të 7 euro muji ose 70 euro viti, në zonën 2. Por me gjithat është një loj vështërsie për bizneset që operojnë në atë zonë, bukur vështërsimi madhë, duke e pasër parasysh mungesën e punëtorve, një punëtor, jo në post, por ku e zëmën, në ndonjërën nga zanatët që eksiston aty, aty ka mishtore, ka dyqanet të ndryshme. Për një punëtor, një shumë për 30 eurove është bukur... Bukur kosto, nëse e shojnë. Gjëm, ajo kosto është për nëse ti shkon mu parkun parking
me laurt, po, për me shfrytzu parkingun e banorëve rezidencë. Ne aktualisht momenti kur jemi tu i regjistru rezidentët. Po qartë. Masa ne e bojmë edhe një analizë se sa kapacitet kemi me po regjistrim për shembull ditor për njerëzit që vinë me punu në atë zonë. Sepse ne e dim që një numër dërmusin i qytetarëve që janë për marrë një shembull konkret që jemi në lagjën Dardania. Ata janë në lagjën Dardania dhe ata fillojnë do të thotë punën dikon dhe ata lëvizin me vetu. Kështu që parking që e të thotë. Edhe ne do të bëjmë një analizë me qyrë se so hapësira mundësi kemi për mjë liru bizneseve dhe punëtorve që punojnë në atë rrethin dhe do të regjistrojmë dhe do të japim mundësi për parking. Ideja është, me gjithat për punëtorët bukur e vështirë, nëse zgjidhja vetëm është 30 euro në muaj, se më dërguan punëtorë të ndryshëm, më dërguan fakt, më dërguan ndryshmin nga pagesa që ekziston në Minend, Gjermanisë. 30 euro kushton atje, parkingu mujor. Pra, duket bukur kosto e lartë, nuk e di se kush e ka vendosur, e keni vendosur ju si kompania, apo është ndonjë rregullore kështu tjetër që e ka vendosur këtë shpim, por duket bukur e lartë. Ja, Arben, në zonën 2, për punëtor është 15 euro muaji, se di jam kuptove, se di jam që kjo. Okay. Vetëm në parkingët me laura është 30 euro muaji, kushdo me fond pak ma special. Por nëse ti do në shfrytzu hapsirën e parkingut, dhe të thëtë në lagjët ku ka dhe rezident, si punëtor, është 15 euro muji. Qartë, pra ka zgjidhja, po mund ta bëj këtë... Ka zgjidhje. Dhe jo... Dëgjëm, regulorja është shumë praktike, ka mund, do mund ka nevoj për ndërhyrje, është unë dhe unë jam i vedishëm, ka nevoj për përmisime, por unë i lust edhe qytetarë, që ka do që të kenë nevoj, ma mirë është me orë mu adresu të Prishtina Parkingu, më e u informu sakt, sepse po dezinformohen. Pra ju po kërkoni që... Unë një më shumë edhe kom kriju edhe ekipën, edhe helpdeskun, edhe call centerin, dhe që ka është tirje pa pages, vetëm për të informu qytetartë se qëfar do lëjë pytje që ata ka nevoj më informu saj për këtë parkingjën publike. Po, asesi nuk mund me pranu ma shamull një pjesë e vogël individve që jënë të umunu të qysh me cinizëm, me dezinformu, jo kanë me nabu kështu, jo kanë me nabu kështu, jo kanë me nabu kështu. Qëllimi Prishtina Parkingut është në interes publik, nuk është në interes individual. E qartë, natyrisht, nuk po i meni për vete parat, është mëse e qartë. Edhe qëllimi është me kriju rend të mirë. Po, e kuptushme, e kuptushme. Unë të i filimit... Një detaj tjetër, një vrejtje tjetër që më kanë dërguar dhe që më duke logikshme. Në fakt, këto parkingjët me SMS në zonën 2, në cilën do zonë, këto kozgjatin e kanë vetëm një orë, edhe... Po, dhe dini që na kur t'ulemi në rrugën B, kem qef me najt pak magat. Edhe, ti si duesh me bërë i majnë telefonin... Me e bërë i majnë telefonin për me quë dhe një SMS mas një orë, se mundet me të shku vetura, si është... Cila është zgjidhja praktike, nëse do me qëndu me qëtë? Arben, është pytja shumë me vend, unë do t'i pës operatorin në cili do të të ne kemi kontratën, nëse është e mundshme, ne do t'a marrim edhe si Prishtina Parking kostën për SMS-in këthys njëftus para SMS ka du afati i parkingut, dhe nëse është e mundshme, unë do t'a realizoj këtë. E ke parasysh se përjetova vetë në tavolinë dhe provoj dikush të dërgoj 2-3 SMS për njerë. Ata nuk bënin për 2-3 orë, do të tështë vetëm për orën kër e ke dërguar SMS-in. Kështë që me remind, ta shëtutje kur duket simpatik. Do ta shërtoj si kërkes shumë shpejt edhe besoj që nëse është teknikisht edhe e... mund shme më regullu, do të regulluj. Mirë, ju do të menagjoni edhe parkingu në malë, apo që po bëhet në qender të Prishtinës? Kjo është ideja? Jo, Arben, ajo është parking publiko-privat, është me investitor privat, ajo është me koncesion, nuk kemi akses në atë parking. Pra, ajo do tjetë e menagju është më ndryshe, por do të ndimoj, apo jo, do të ndimoj qësësi. është shumë e vërtet, sepse në atë parking jenë planifiku me dikun rrëth 700 parkingje, edhe dhe thëtë në qendër qytetit kërë kryohen 700 parkingje, është një letësimi madhë. E qartë. Mirë, falimderit shumë, zëndërës Elisa, do të kejë më shpesh për qartësuar. Ju nuk do të esh një dorë aty ku po organizohen banorët e përbëjnë, nuk është do të esh një dorë, i keni të analizuara. Kam plasë për shumë dhe tek ajo zona në tek afer rrugës bë, tek banesat e komunës.
e arrova emrin e po, lagjës të ashtia. Arben, edhe shumë... njere po e ripotencoj, unë e pres këto dit një takim bashkarish prap me kryetarin, sepse herën e fundit kryetari komunës ka qena i cili dhe të të ka tërku një mirëkoptim nga ona ime që të pezullohet aktiviteti unë ato. Unë nuk e kam problem të heke atë laur ato, po besëm një që qytetarët kanë me pas ju bjen ma keq, ju mu. Sepse nëse hekim na laurën dhe të të ndërën sistemi menaxhimit parkingjeve, nuk mujna me shtu parkingje që ashtu qysh e kena planifiku, se na e na shku me plan konkret. Po dhe dyta, nuk jemi shku kryen veti. Një pjesë e madhe banorve ato kanë bo kërkes për me shku. E mu bashkë në qatë parking është fjala që e thash maherët që jënë të shfrytzu disa individ për rentaka. Me qartë e kuptova. Mirë, falenderit shumë për gatishmërinë, do t'jemi edhe herave tjera.